Udhëtojmë drejt ju perëndimit të Shqipërisë, drejt qytetit të Fierit. Fieri, një nga qendrat urbane më të mëdha të Shqipërisë, shtrihet në ulësirën jug perëndimore të vendit. Me një sipërfaqe prej 720 hektar dhe me lartësi mesatare 20 metra mbi nivelin e detit, vetëm 18 kilometra larg detit Adriatik. Origjina e emrit është e diskutueshme edhe sot. Mendohet se emri Fier rrjedh nga fjala italiane fiera, që do të thotë panair. Ishin tregtarët Venedikas në shekullin e 14 që e pagëzuan me këtë emër qytetin. Qyteti u themelua në vitin 1864 nga Kahreman Pasha, guvernatori lokal. Ai punsoi disa arkitekt francez të projektonin qendrën e re tregtare dhe artizanale të qytetit. Kështu lindi Fieri. Tabolini dhe Molinari ishin dy arkitektët italian që në fillim të shekullit të 20 u morën me projektimin e planit rregullues të qytetit. Gjatë periudhës së komunizmit, Fieri u bë qendër e rëndësishme urbane dhe ekonomike. Sot është qendra ekonomike më e rëndësishme e Shqipërisë pas Tiranës. Fierakët ruajn një harmoni fetare që vjen nga tradita e bashkëjetesës. Fieri ka një popullsi prej 100.000 banorësh. Një frymë e re europiane ka ardhur në jetën e qytetit prej të rinjve të arsimuar në Perëndim. Çdo vit, ndjekin shkollën e lartë rreth 1000 student fierak në universitetet shqiptare dhe me dhjetra prej tyre jashtë vendit. Kjo tendencë e re e bën imediate hapjen e një universiteti. Qyteti ka një popullsi nga më të arsimuarat në vend dhe mundësi për të ofruar specialist në të gjitha ato fusha ku nesër mund të aplikohet ekonomia lokale dhe rajonale. Rajoni i ka jo vetëm asetet, por edhe mundësit për të qenë qendër e rëndësishme e turizmit arkeologjik, bregdetar dhe agrobiznesit. Fieri ndodhet në qendër të disa qytetesh antike, si Apollonia, Bylis, Nikaja, Gurezez, Cakran dhe Orgesos, Margelliç. Qyteti antik i Apollonis, i themeluar nga kolonët Korkyras në shekullin e 5 para Krishtit, është kryeqendra e historisë së Fierit. Ky qytetrim jetoi rreth 1000 vjet. Në kulmin e lulëzimit të saj,